Metodat e reja të trajtimit të frakturave osteoporotike vitet e fundit po aplikohen dhe në spitalin Hygeja në Tiranë. Kirurgu ortoped Dritan Todhe thotë se ato mund të përdoren me sukses edhe tek të moshuarit. Ndofta shumë prej nesh kanë në shtëpi gjyshe, të cilët mund të kenë kaluar njëherë nga spitali me ndonjë rrëz kofshe të thyer apo dorë apo kavilje të thyer. Shumë prej tyre shpesh herë përfundojnë nga njëherë jo mirë me invaliditete, apo pse jo edhe më rënd ndoshta me humbje jete. Sigurisht, një frakturë osteoporotike, sidomos e rrëzës së kofshës, është një këmban alarmi, e cila paralajmëron sepse se tashmë ka filluar ajo që quhet rënje e organizmit. Në spitalin ton ka filluar tashmë përdorimi i metodave avangard në trajtimin e këtyre lloj pacientëve. Sa më herët të kryhet ndërhyrje tek pacientët që pësojnë fraktura sipas mjeku Todhe, aq më efektiv është rezultati. Është zgjedhur një teknikë re mini invazive, mini traumatike, e cila realisht e bën pacientin që të mos përjetojë asgjë, pra të mos përjetojë një traumë të dytë. Bëhet fjalë për një ndërhyrje e cila zgjat rreth 15 deri 25 minuta, kohë kirurgjikale. Është e mundur tashmë që poat mbasdite ai të çohet, ose maksimumi nëse vjen në darkë, në mbrëmje, të nesërmen në mëngjes, ai të çohet, të aktivizohet përsëri me patericat, të shkojë përsëri në tualet, sikurse dhe brenda pak javëve të rifitoj aktivitetin që ka pasur përpara. Çdo vit në spitalin Hygeja në Tiranë kryen rreth 150 ndërhyrje të tilla, të cilat rezultojnë të suksesshme.